Një ditë para festës së 7 marsit, Ministri I Arsimit Myqërim Tafaj ka premtuar të gjithë mësuesve rritje pagash. Krahas urimit të bërë për festën e arsimtarve, Ministri Tafaj ka deklaruar gjithashtu se reformat në arsim do të vazhdojnë. Sipas tij, cilësia në arsim mbetet një sfidë për ministrin që ai drejton. Sfida kryesore e arsimit ton në të gjitha nivelet e tij është cilësia. Unë besoj dhe jam optimist se ne mund ta përballojmë me sukses këtë, edhe pse ajo është një sfidë afatgjatë. Mbështetja e mësuesve dhe pedagogëve do të vazhdojë të mbetet prioritet kryesor I kësaj qeverie. Ne do të bëjmë çdo përpjekje për ta përmirësuar me shpejtësi statusin e tyre, në mënyrë që çdo mësues dhe pedagog në Shqipëri të ndihet I respektuar dhe të ketë vendin e tij dinjitoz në shoqëri. Ministri I Arsimit Myqërim Tafaj tha gjithashtu se vendi ynë renditet si një ndër vendet të cilat kanë prioritet arsimimin e lartë. Tafaj u ndal gjithashtu dhe në procesin e akreditimit të universiteteve private, duke shtuar se ky proces po vijon dhe mbetet një sfidë afatgjatë për zhvillimin e arsimit të lartë.